çakëm shumë është jetësuar. Se, çka ndodhë? Po është diçka që se zhjithë do ti. Po mi me ti ma thuj njërë se ma se zhjithim. Ja, nuk e zhjithë do. Në gjithë se, në duke se ma ke thënë një. Po, në bjithë pak shumë. Qarë surprizë? Po. Hali. Ore, ku po më qënë kësë ardi? Mos po më qënë të delta hunë? Wow, qa mrekullia. Nga di e ti njërë që duhet isha unë këto? Po më ke thëmë para 2 javës si që ka bërë një goca të këndi, edhe me ndoha që është këj problemi. Pra këthesa është më bërë pinguinin. Tu mund gjithë dhe gjithë për shpinë të në. Që që shikon një 4%. Dhe kjo është këndi që unë përkërojë më shumë. Qa linje bukur neoklasike, a? Qa elegante, shikon që i shko. Irina, kur të vi për vizit e ty, këtë do tjetë këptu ku im, për rezervoj që ta një. Jo, është ka që bukur sa të vjen kisht të ullesh e veshur shu. Kjo është një nga personat që unë i kam shumë preferuar. Qa më rekurje që i ka këtu, e gjithë lodhja e provave më një kusot. Edhe për finali do e ma këma më mirë. Irina, më së relaxoj shumë, pa dhe shikoj pak të tavolinën. Këto detajet janë, vërtet janë shumë, shumë të bukur. Si me ndonë, Sardi? Qa linje bukur e rafinuar, diri të perlat. Unë thjesht po prej sinatën e vitit të ri dhe këto që po shohim sot i shikojmë në shpinë tënde. Po për shpinë tënde, do kemi në një gjë? Në shpinë time kur të martohesh. Qa është pja i më? Prit, prit, prit një. Ja, ua, për dhe kjo që i ka e më e përshme. Kjo është një ndëllinjat më të pasër e më të bukrat e neoklasikës, vizionare. Edhe gjyqë është e gëdhëndur. Ti eshi sigur të tarë që një nga këto ne që je i këtuar si vizitojnë shpintime, do gjeshin gjë nga këto që kemi parë tani. Say something, I'm giving up on you. I'll be the one if you want me to. Anywhere I would have followed you. And anywhere I would have followed you.
say something. Kupa është e larë në arë, dizenjuar me shije të hollë nga Argjendari Piro, i njohur për realizimin e veprave unike të personalizuara, të punimeve me dorë nga mjeshtër shqiptar të ndërthurura me procese të teknologjisë avancuar 3D. Kupa është modeluar me format e çiftit kërcimtar, më pas është derdhur në rezin, pastaj përsosur me dorë deri në detajet e imta, dhe më në fund, galvanizohet në arë të verdhë në një proces të gjatë të ndarë në disa faza. Bas këtyre proceseve, kupa është përfunduar me lyrje në një shtresë mbrojtëse në sipërfaqe për të shkëlqyer triumfuesit e Dance With Me's. Më vdiqe, kam një orë këtu. Amore? Ha? Kur ke? Tu. Me ta shumë. Amore? Amo erde. Ha? Po po, amore. Cire. Kur ke? Se kam? Se ke kupën? Se kam. Po në gëndzim kupën, tani se s'kire në kohë! Më puta të rëbër. Ja ku e kja të me takzo. Ti mu se që i mja kjo. Qo? O që i mja. Se dyve, qo? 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 Kupën, e kemi marrë ne. E ta dini që nuk e ujapim vetëm një kusht. Ju jabëm kubën, për ta fitoj ne kubën!
Ingridi dhe Erioni përfundojnë performancën e tyre. Jemi edhe me Irenën dhe Sardin, ishte dueli i parë i mbrëmjes. Mos ik Erion, mos ik se kemi punë ende bashk. Po mbas ma bëri ti mua kështu me dorën mbrapa që të japim atë klipin aty që ikin të parë, u tremon tani dashu ikë vet. Le të shpresojmë që sa kam taksur Erionia, juria i di këtë punë. Të përshëndetim një herë me tre anëtarët tanë, Robert Mirbroma. Si jemi në këtë grand finale, si ndihemi? Na vër pak muzikë, Roger, të lutem, sond. A bëmë muzikën, alë kjeta? Rogeri. A, me ndihemi shumë mirë, kjeta. Them që... Apo më sa them, Albo. Tja lë Albit në më. Ta thot, atë që të thoja unë. Roberti do na këndojë sot. Që ta dini ju se ç'do bëj Roberti. Kemi thënë që duhet vi si këngëtar sot. Edhe ka një surprizë shumë bukur. Ke ndonjë gjë për të thënë Roberti apo e them? Bëre telefoni prishur me Albin. Për çfarë them? Nuk e di ndonjë ndjesi finale je. Finale ka shumë pak jeta. Kjo është një finale e bukur jetës tënde mendoj unë. Njëra nga. Okej, okay, po. Valbona sa të vendosi E vendosi mikrofonin. Mikrofonin. Valbona më udhdoj fare kjeta. Nuk e di atë gjohë. Shiko tani. Tu kemi dy çifte me profile të ndryshme, në fakt. Me performancat shkëllqyra, që të dy. Dhe është vështirë në fakt të vendosësh unë vetëm, personalisht. Sepse ka elemente që ndërthuren. Don, ka elemente ku puqen të çifte, ka dhe elemente ku dallohen, domethënë unë do veçoja pak Irenën që ka vazhdimisht ka treguar çerën e parë në stil. Nuk të pyeta fare për çifte, do të pyeta si ndihesh ti sot, se kam një motiv që ta bëj këtë pyetje. Për shembull sot në sallë ndodhet bashortja jote, djali yt, vajza jote, prandaj kaq serioz ti sot, kaq i mbështetur. Unë jam shumë i lumtur në Miami BSC. Edhe mund t'jap lajmet. Mirë mbrëma, Alketa. Sonte jemi në natën finale të Dance With Me. Mua më pëlqejnë që të dyja femrat janë të mrekullueshme. Edhe meshkujt gjithashtu. Sardi është më i gjatë. Po Sardin e kam shumë gjanë, se është një djalosh që më ka dhënë energji, në fakt, gjithë të 12 net. Djalosh shumë i edukuar, shumë simpatik, pa stres. Kurse Erioni është një aktor shumë i talentuar që më ka kënaqur shpesh me performancat e veta. Sot nuk do t'i gjykojmë çiftet, sot vetëm do themi disa ndjesi të bukura. E qepa se nuk bilanc. e qepa nuk e dija se s'duhet gjykoja. Po ti ke lindur gati Robert. Ti e born ready. Se më le pa thon diçka edhe për Ingridin, sepse edhe Ingridin e kam shumë gjanë dhe ka krijuar shumë karaktere interesante në show. Që që unë s'pa e zjasë mora shumë kohë, ndo është ta e di që koha është jasë zakonisht e vlefshme, që që e lash. Valbona, si jemi sot, mirë? Shkëllqyshëm jemi sot. Si titullonjë është Valbona sot? Si mos jemi mirë, kur shikojmë performansa ka qëtë bukra që në knaqen. Artist. Irena një artiste që sështë artiste, por fa ka lindur artiste, se kjo është një gjë evidente. Me Ingridin, e cila është një artiste që plotësohet për ditë më shumë, u kënaqëm duke i parë, të emocionuar sepse jemi në konkurim e sipër, po kjo ditë priteshe, do të qeshim. Albi, me gjithë se shumë stërvitje kam bërë gjatë tyre javëve, kjo i ka ndihmuar që t'jenë edhe më fit, fjala ndërkombëtare. Janë të palestruar, të katërt, kanë humbur kilogram, kanë një siluet shumë më të bukur se ajo që kishin kur i takuan 5 muaj më parë kur të nisnin provat. Si se silueta 3 muaj më parë. Shif tani. Jo, mos e fut barkun, mos u mbur se ikë asgjë s'ke hequr. 2 kg vetëm. E megjithëse kanë rritur masën muskulore, do të thoshte një muskulare, do të thoshte ndonjë trajner eksperiencë, vazhdon kjo bie edhe dridet. Këta dy çifte, në këtë moment e po ju dridhen këmbët se njëri do të hiki dhe sido që të jetë për një artist, ka shumë rëndësi ajo fitoria simbolike në fund. Kë keni vendosur që të mbani në garë dhe kë do të ktheni në poltron? Albi. Tashti që të mbaj kështu ligjërata, kemi derdhur gjak.
kanë bërë rrugtin të mundimshëm, të suksesshëm, që këta i kanë dhënë këtij programi, që programi i ka dhënë tyre. Këta për mua, unë për këta, them që nuk është e nevojshme, sepse janë dhe gjërat e zauruar dhe të përsëritura. Duke i uruar sukseset çiftit për raundin e dytë dhe me mirënjohje dhe respekt të thellë për talentin e tyre, flasë për qitin që do të skualifikohet nga kjo raundi momentit, neve këtu mendojmë që për raundin e dytë të vazhdoj Ingridi dhe Erjoni. Ingridi dhe Erjoni vazhdojnë.